Që në ditën e parë të debatit me 67 vota pro dhe 7 kundër, deputetët në kuvend e miratuan rebalancin e buxhetit edhe pse kishin afate nga 3 ditë për miratimin e tij. Edhe vetë debati zgjati i shkurt duke marrë parasysh se në sallë ishin të pranishëm vetëm një numër i vogël deputetësh nga opozita, ndërsa ata të Frontit Evropian e lëshuan sallën. Ministrja e Financave Gordana Dimitrievska Koçuska tha se me rebalancin është siguruar pagesa e rrogave dhe pensioneve, funksionimi normal i institucioneve dhe realizimi i projekteve. Предвидовме усогласување со минималната плата за вработените каде минималната плата представува компонента на основната плата. Усогласување на платите според индексот на трошоци на живот за првите 6 месеци од годината, согласно одредбите од општиот колективен договор за вработените во јавниот сектор. Обезбедување на дополнителни средства за исплата на апанажи на функционерите. Исплата на пензии за кои се обезбедени дополнителни средства од 5,1 милиарда денари. Kritika për rebalancin e buxhetit kishte nga opozitarja LSDM, prej ku mendojnë se i njëjti është tepër i keq për shkak të faktit se deficiti është rritur me çka rritet edhe borxhi publik. Според ребалансот на буџетот и претпоставките во него, зголемен е буџетскиот дефицит за 11 милиарди и 156 милиони денари, или дефицитот сега изнесува 4,9% од планираниот бруто домашен производ. Ова значи дека дефицитот кој што изнесуваше 33,5 милиарди денари, сега ќе изнесува 43,7 милиарди денари, што автоматски значи зголемување на јавниот долг на државата. Me këtë korrigjim të thesarit shtetëror, të ardhurat e përgjithshme janë planifikuar në nivel prej 318,2 miliard denarëve, që është 8 miliard më shumë krahasuar me projektimin e buxhetit të këtij viti. Të dalat e përgjithshme janë projektuar në 362,8 miliard denar, ndërsa deficiti është projektuar në nivel prej 44,7 miliard denarëve, që është 4,9% nga BBV-ja krahasuar me projektimin e mëparshëm prej 3,4%.